18 vjetori i pavarësisë së Kosovës mblodhi në Kukës nxënësit të gjimnazit Havzinela të qytetit dhe ata të gjimnazit Hamza Jashari nga Skënderaj i Kosovës, dy shkolla të binjakzuar prej vitesh që vijojnë të forcojnë bashkëpunimin dhe miqësinë mes tyre. Në ceremoninë e pritjes nuk munguan përshëndetjet e rastit nga dy drejtoreshat e shkollave, të cilat e vlerësuan këtë bashkëpunim si një urë të fortë lidhëse mes të rinjve në të dy anët e kufirit. Tonë kemi një binjakëzim që në 2003 dhe ne sot po e ruajmë këtë traditë dhe do ta vazhdojmë sepse kjo traditë për ne ose ky binjakëzim për ne do të thotë shumë. Do të thotë shkëmbim provojash, kemi një bashkëpunim më të mirë dhe pse jo edhe i dish në çdo hapësirë. Jemi një komp dhe ne jemi shumë krenar dhe të privilegjuar që po ua kthejmë ftesën. Faleminderit për mirëpritjen, kemi mbetur më shumë se sa të kënaqur. Ju falenderoj me të vërtet nga zemra. Atmosfera festive u shoqërua edhe me shkëmbime dhuratash simbolike gjatë ceremonisë së pritjes së nxënësve nga Skënderaj, si shenjë njohje dhe respekti të ndërsjellë. Kemi një fotografi të Besaka Hamza Jashari. Ka dalë në Kukës, e kena ingjizu dhe ja dhurojmë kolektivit të gjimnazit Hamza Jashari. Edhe një fotografi të atij kolektivi dhe atyre personave që kanë marrë pjesë në vizitën që ne kanë kryer në vitin 2003. I thonë këto e 23 vite. Kjo tregon se të dy palët janë treguar aktive për t'i ruajtur këto lidhje dhe këto lidhje t'i rrisim dhe t'i fuqizojmë. Të rinjt organizuan më pas një aktivitet historiko-kulturor në Pallatin e Kulturës Asean Prishtina, ku përmes interpretimeve artistike, recitimeve dhe mesazheve patriotike sollën emocione të veçanta për publikun e pranishëm dhe të drejtuesve dhe autoriteteve të pushtetit lokal dhe atij qendror në Kukës. Në skenë u ndërthuan kënga, poezia dhe kujtesa historike, duke e kthyer këtë përvjetor në një festë jo vetëm simbolike, por edhe reflektuese mbi sakrificën dhe rrugtimin drejt lirisë. Aktiviteti u shndrua në një dëshmi të bukur të lidhjes së fortë mes brezave dhe trojave shqiptare, duke përcjell mesazhin se bashkëpunimi dhe uniteti mbeten vlera të pavlerësueshme për të ardhmen.